Mira, ku jemi thonë drejt për drejt, jemi në dita jonë, ora 7:45 minuta, na është bashkuar dhe kolegu Ervin Koçi, gazetari politikës. Mirëmëngjes Ervin. Mirëmëngjes. Flasim pak për tema kryesore politike dhe ndryshimet kushtetuese, të cilat nisin sot, pra do të ketë një mbledhje përbashkët të Këshillit të Legjislacionit. Dhe Komisionit Ligjeve do jenë të dy organet e kuvendit që do marrë qërtim propozimin e parë për një ndryshim të kushtetutës, që ai i bërë nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, i cili nëpërmjet firmave të deputetëve të saj kërkon zgjatjen e afatit të organeve të vettingut, konkretisht Komisionin Pavarur të Kualifikimit dhe Komisionin Republik, deri në 31 dhjetor 2024. Është ky pikërisht ky propozim i parë i cili merr shqyrtimin dhe pritet që të fillojë dhe tratativat ose bisedimet për të vijuar më tej çështjen e ndryshimeve kushtetuese, pasi vlen për të rikthyer vëmendje që krahas një amendamenti të vetëm që është i Partisë Socialiste, janë edhe 8 amendamente të tjera të Partisë Demokratike, të cilat janë ndarë në 9 nene të tjera, ku flitet për 3 çështje kryesore, si mund të themi çështjet e sistemit zgjedhor, çështja ndarjes territoriale dhe kryefjalë artikulimit të tyre politik, që është vettingu në politikë. Pikërisht, pritet që ditën e sotme të nisin dhe ato mund të themi kontaktet e para zyrtare publike në sy të opinionit publik, të mund të themi të majorancës dhe opozitës, të PS-s dhe Partisë Demokratike mbi çështjen e ndryshimeve kushtetuese, një temë mund të themi që ka udhëhequr edhe debatin e këtyre forcave politike të paktën 2 javët e fundit. A pritet që të ketë mosdakordsi lidhur me këtë apo kam përshtypjen që të paktën te kjo temë, zgjatja e afateve të organeve të vettingut ka një është rënë pra, është bërë paqe. Publikisht nuk është aprovuar nga Partia Demokratike çështja zgjatjes së afatit të organeve të vettingut, por për të qenë në vëmendje një deklaratë ditës së seancës së ditës së hënë, javës së shkuar, kryetari i grupit parlamentar të PS-s Olan Balla u kujdes që të nënvizonte që ne me vërtet kemi bërë këtë propozim, por ky propozim nuk është një dëshirë grupit ton parlamentar, është një kërkesë e partnerëve të reformës drejtësi. Ndaj, duke qenë se është një kërkesë, mund të themi, e ndërkombëtarëve, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vetë ONM-s, besoj se Partia Demokratike, ndonëse mund mos ketë dakordsi, besoj do i bashkojë votat me shumicën për të arritur, mund të themi, mbi 94 vota që kërkohen për zgjatjen e afatit të këtyre dy organeve kryesore. Qartë. Megjithatë, një tjetër pikë e nxehtë është edhe ajo e Komisionit Unitetimor për Zgjedhjet apo jo, ku kemi parë që palët njëri është larguar, ka patur akuza, ndër akuza, duke që nuk është se janë ulur gjatë në atë zyrë, por a kanë arritur më në fund një themi një dakordsi për të përtejtur përpara. Në sy të qytetarëve zhvillimet e javës fundit përsa i përket Komisionit Ndihmor mund të ndukë të çuditshme, por për ne nuk është as shumë e çuditshme. Palët thjesht kishin një mosdakordsi për çështje teknike dhe ndaj vijonin mund të themi konfliktin, debatin përsa i përket mënyrës së miratimit të rregullores së brendshme të komisionit. Mund të themi diçka rutinë siç ka ndodhur të shkuarën. Dhe më pas, mund të themi pas qetësimit të gjagrave ndërmjet tyre, pas zgjedhjes së një gjuhë të përbashkët, arritën konkluzionin që të marrim një rregullore të vjetër nga komisionet e vjetra hetimore dhe ta miratojmë ashtu siç është. Ndaj mund të themi që për ne që kemi parë duken disi si krejt normale tashmë pasi është një zhvillim i vazhdueshëm për sa i përket komisioneve hetimore ku palët grinin për çdo çështje. Ndërsa në sytë publiku mund të jetë dukur disi e çuditshme se si ka mundësi disa persona që për 4 mbledhje u grindën, bojkotuan, ikën, u acaruan për titën, tashmë gjetën dakordsinë kaq shpejt. Është vërtet, megjithatë ai ishte një përshtypje që po e ndanim, flisim me Olonën, pra mënyra se si ky komision hetimor u ra dakord që të grumbullohej, por dua të pyes, duke qenë që jeni si grup gazetarësh që keni akses, po themi më pranë se sa disa prej nesh në këto komisione hetimore dhe në tek deputetët. Sa e përqind është teatr edhe sa është real, sepse realisht po zihishin për gjëra pa thelbe, kur vendoset orari, sa kohë duhet të lajmëroheni para fillimit të një mbledhje etj etj nga këto. Gjëra që dukeshin sikur s'kishin të bënin me atë çfarë qytetarët presin nga përfaqësuesit. Ndërmjet teatr dhe politikë them që diçka ndërmjet me ndër këtyre dyave, e cila pal vjonte me agjendën e vet, por mënyrën se si e shprehte publik duke sigurisht mund të themi diçka jo normale, nëse u deshën 4 ditë për të miratuar një rregullore thjesht rutinë, imagjino sa kohë mund duhet nëse ky komision do të jetojë. Pa hyrë akoma timeve po themi, po. Ndaj mund të themi që mund përsëritet historia e shkuarës ku fund fare palët do dalin me dy raporte, me shumë mundësi do kërkohet një afat tjetër për këtë komision, një 3 muajsh tjetër se 3 muaj nuk do dalin paktën me këtë ritëm jo një herë. Dhe do kërkojnë më shumë kohë që duke shtyrë sërish, duke sjellë sërish një riciklim të ngjarjeve të shkuara ku komisionet i morën zgjatën dhe fund fare dalin me dy raporte ku nuk sjellin asnjë të re, mund të themi.
Mita të më në fund, patëm edhe ndoshta prej deklaratës forte të Zotit Basha në lidhje dhe me atë trekëndshin e Bermudeve, patëm reagimin që vjen nga LSI-a dhe nga zonja Monika Kryemadhi, e cila natyrisht pati mbajti qëndrimin e saj, dim që ajo nuk ndodhet në Shqipëri, por që gjithsesi reagimi erdhi duke thënë që është quajtur opozit, po bën tango me majorancën, pra me Edi Ramën. Duket një qëndrim më në fund, pra vjen një qëndrim i drejtë për drejtë apo jo nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Pra duhet të prekësh ndoshta në mënyrë të drejtë për drejtë për të mbajtur qëndrimin. Pra, se këtu duhet ndilja, është qëndrim reagim, sepse vetëm mbas BMR-s ku M-ja është Meta, Berisha, kështu bie Bermuda, Berisha Rama Meta, BRM, thoshte Basha dhe pra kur ai përmend Zotin Meta me gojë, menjëherë pas kemi një reagim nga zonja Kryemadhi që e quan atë partner tangoje me Ramën. Mund themi që patëm një reagim nga LSI-a në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ke zëri Amerikës. Mund themi më shumë se sa fjalet që tha zonja Kryemadhi, të cilat kishin gjithashtu simbolikën e vetë edhe mënyra ku ajo dha atë lloj reagimi në SBA, në zyrat e votës, ishte gjithashtu një mesazh për Zotin Basha në një kohë kur Partia Demokratike është përfshirë në këtë debatin e çështjes nëngrata. Normalisht një reagim nga zonja Kryemadhi priti. Më në mos këto ditë pritej që në fillim muajt shtator se çfarë po ndodhte me LSI-n, çfarë po ndodhte me opozitën. Kjo zonja Kryemadhi kam përshtypjen, po? Po, zonja Kryemadhi është me lukun e ri. Po thuaj se se një. Po pra. Edhe mund të themi tashmë kemi një reagim nga LSI-a. Më mendoj se ishte Juli Krisafi, vetëm për një çast atje, por jo, është me Kryemadhi. Jo, duket që është, duket shumë bukur. Para syve tan, po. Okej. Është lukuri i zonjës Kryemadhi dhe po thosha që për sa i përket qëndrimit të LSI-s, më në fund erdhi një i tillë për të thënë në çfarë pozicioni është LSI-a, vjen të jetë në marrëdhënie me PD-n apo jo. Ne dinim, por nuk e dinim nga goja e zonjës Kryemadhi, nuk ishte shprehur asnjë nga LSI-a se çfarë elata kishte tashmë ndërmjet LSI-s dhe PD-s. Dhe tashmë mund të themi që kemi zyrtarisht dy forca opozitare që nuk janë, mund të themi, në unison me njëra tjetrën, janë secila për politikën e saj. Normalisht edhe akuzat e ngritura nga Zoti Basha në sallën e kuvendit, ndosë nuk përmendi asnjëherë LSI-n, përmendi ish kryetarin e saj, presidentin Zoti Ilir Meta, i cili mund themi për pas pak muaj do të rikthehet sërish në Lëvizjen Socialiste për Integrim, kështu ka deklaruar dhe zonja Kryemadhi nuk e hodhi poshtë mundësinë e rikthimit të Zotit Meta dhe pa hedhur poshtë mundësinë nëse ai do kthehet në pozicionin e kryetarit apo antarit thjesht. I la të hapura të gjitha mundësitë për të. Pra gjithçka mund të pritet. Është interesante kjo, sepse vrasmendja se si do të pozicionohet LSI-a me 3 deputet në kuvendin e Shqipërisë, pra një grup shumë i vogël, fal, 4. I grup, dhe nëse është kundër me PD-n, edhe kundër me PS-n, se sa vlerë do të ketë, do më thënë, opozita që të bëja, pritet për të parë, është interesante si do të pozicionohet LSI-a për opozitën që pritet të ndodhin në muajt në vazhdim. Ndërkohë, Gjykata Kushtetuese do të marrë vendimin final lidhur me zgjedhjet e 30 qershorit në datën 2 nëntor, pra nesër. Nesër, më në fund do kemi, mund të themi, një vendim. Vendimi pak a shumë dihet. Palët politike po bëhen gati për zgjedhjet parakohshme në ato bashki ku nuk ka kryetar. Pra zgjedhjet do të legjitimohen dhe në ato 6 bashki ku nuk ka kryetar, palët po bëhen gati që të shkojnë zgjedhjet parakohshme. Vendimi i Gjykatës Kushtetuese nuk pritet të jetë një surprizë e madhe, pasi opinioni i Komisionit Venecia, siç shprehu qartë, mund të themi sugjerime ndaj Gjykatës Kushtetuese dhe gjykata, duke qenë se kërkoi kohë, kërkoi dhe mendim nga ndërkombëtarët, tashmë vendimin do ta marrë, besoj do ta marrë mbi ekspertizën e juristëve të Komisionit Venecias. Kësisoj, mund të themi që pas ditës së nesërme, gjyqtarë mund kërkojnë një ose dy ditë kohë për zbardhur vendimin ku pritet që të hidhet poshtë padia e shoqatës së bashkive dhe rrjedhimisht kreu i shtetit, presidenti Ilir Meta, pas të vendimit Gjykatës Kushtetuese, duhet vjetë lëvizje për të dekretuar datën e zgjedhjeve për këto 6 njësi që tashmë mund të themi prej më shumë se 2 vitesh, njëra më shumë, njëra më pak drejtohen pa kryetarë, po nëpërmjet në kryetarëve të tyre, të cilët e mbrohen tashmë, nuk zgjidhen në kryetarët e bashkive, e mbrohen nga, mund themi, nga partia në pushtet, e cila zotëron dhe pushtetin vendor, kësaj do jetë dhe mund themi një rigjallërim i këtyre njësive të cilat janë pa kryetar. Nëse flasim pak për këto, pra bien në sy dy qytete të paktën, edhe më korrigjon nëse ka të tjerë, po që janë të mëdhaja, pra Shkodra, do të jetë një vend ku do të votohet Durrësi gjithashtu. Apo jo, dy pra po themi metropole të rëndësishme të vendit. Janë të rëndësishme jo vetëm për mund themi ekonominë ose zhvillimin e vendit, janë të rëndësishme edhe për sa i përket numrit të qytetarëve, janë qytete të mëdhaja. Durrësi normalisht ndeti me kryetar vetëm pak muaj, më njëherë pas tërmetit, ish kryetari i bashkisë Dator Heqen,
dhe nga ajo kohë deri në sot janë ndruar disa herë, mund të themi nën kryetarët në detyrë, të cilët bëjnë detyrat e kryetarit. Momenti që ka një të zgjedhur, ai zgjedhur është në pozita më të forta për sa i përket mund të themi punës së tij, pasi i zgjedhuri nuk shkarkohet dot nëse nuk ka, mund të themi, një dënim nga gjykata ose një hetim penal. Pra do thotë që vetë dhe partia në pushtet nuk mund ta, mund të themi, ta shkarkoj pa pasur një argument të fortë një të zgjedhur vendor. Çka mund të them, do sillet edhe një çështje ndryshe për sa i përket edhe vetë partive politike, duke qenë se janë dy qytete të mëdha, dy pasione që secila palë kërkohet të japë influencën e vet. Partia Socialiste vijon ta ketë, mund të themi, ëndër në sirtar drejtimin e Shkodrës si pushtet vendor, të cilin nuk ka mundur asnjëherë, ndërsa Partia Demokratike kërkon që të rikthehet fitimtare në Durrës. Pra janë dy qytete, dy betejë elektorale tepër të forta që pritet të zhvillohen, mund të themi, goxha shpejt, pasi gjykata kushtetuese nuk ka më kohë çfarë të presë. Mirë, në fakt le të prekim pak në fund edhe zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Tani më dim që data 11 dhjetor do të jetë mbledhja e kuvendit të kësaj partie, ku natyrisht jemi shumë kurioztarçojmë se çfarë do të ndodhë, sepse tani më dim kemi përballë zotin Basha dhe zotin Berisha, por kemi parë edhe një kandidat i cili ashtu midis tyre, nuk e di sa të lehtë do ta ketë, zoti Kulluri, i cili ka shprehur pra dëshirën për të qenë dhe ai një nga, si thua, garuesit në përkrahun e Partisë Demokratike. Mund të themi si shikon këtë situatë, më thonë sa real mund të jetë edhe, natyrisht me gjithë respektin për zoti Kulluri, por kur kemi përballë dy të di edhe kemi parë që betejë është bërë midis këtyre të dyve, Berishës edhe Bashës. Mund të themi që ka vijuar sërish me simbolika. Zoti Berisha ka zgjedhur datën 11 dhjetor, mendoi data 8, por e ka shtyrë me 3 ditë, ditën e themelimit të PD-s. Thirrjen e kuvendit kombëtar dhe mund të themi që do jetë një zhvillim goxha i rëndësishëm, pasi momenti kur kemi një datë publike, fillon të organizimi për atë kuvend kombëtar, po si do të organizohet ato tani. Mund të ketë edhe përplasje brenda PD-s për sa i përket mbështetësve të Berishës dhe atyre që janë të kryetarit zotit Basha. Ndaj, mund të themi që caktimi një date për sa i përket kuvendit kombëtar ishte edhe pika kulmante e foltoreve të zotit Berisha, pasi tashmë mund të themi kemi një datë, përderisa ka caktuar datën, ai ka mbledhur dhe firmat e nevojshme dhe tani fillon dhe betejë frontale për sa i përket tij dhe zotit Basha, pasi nga deklaratat publike në përqarqje të ndryshme, tashmë puna do të kaloj në kryeqytet ku do të organizohet mbledhja e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Për sa i përket kandidatëve që e përmendën dhe ju, zoti Kulluri ka vite që aderon në PD, që militon për PD-n, por duke pas përballë zotin Berisha dhe zotin Basha, besoj se jo se ai s'ka peshë politike, por pesha politike e tij karshi këtyre dyve duket disi, në themi, më pakët, pasi kemi një lider historik i cili në një moment të caktuar rikthehet sërish për të marrë drejtimin e PD-s dhe merr goxha mbështetje nga antarësia, nga baza, dhe kemi një kryetar i cili ka pothuajse mbështetjen e gjithë grupit parlamentar, ndaj një kandidat që vjen nga rrethe PD-s, por që nuk është, mund të themi, një figurë lart politike, nuk besoj se mund të cënoj pozitat e këtyre dyve. Një pyetje në fund lidhur me datën që është vendosur pra për 11 dhjetorin, siç 11 dhjetori është vendosur data e kuvendit. A ka Berisha të drejtën që të zgjedh datën? Kush e zgjedh datën e kur mblidhet kuvendi i partisë? Sepse duket sikur kjo duhet të ishte më kolegjale se sa e shpallur nga zoti Berisha, që s'ka në një funksion në parti për momentin. Kjo është diçka tjetër procedurale, me shumë mundësi firmat e mbledhura nga zoti Berisha do t'i bashkangjitet një shkresë në krye, ku thotë që ne, antarët e Partisë Demokratike ose antarët e kuvendit kombëtar, kërkojmë thirrjen e kuvendit filan datë. Dhe normalisht kjo shkresë do t'i përcillet për aprovim organeve kryesore të Partisë Demokratike. Por nëse organet e PD-s do ta neglizhojnë këtë lloj kërkese, atëherë më ngrihet pyetja, çfarë do ndodhi më pas? Pasi të mbledhësh paktën siç thon publikisht 4000 firma nga 7500 që janë total, është një numër goxha i konsiderueshëm dhe nuk mund ta neglizhosh duke thënë që unë nuk e njoh, nuk e mbledh. Ndaj thash se pak më parë, caktimi i datës ishte dhe pika ku tani niste përballja frontale ndërmjet Bashës dhe Berishës, secila pal ka interesat e veta dhe nuk mund t'i shtyjë ato për të thënë jo nuk e miratoj ose miratoj. Ne shpresojmë që PD-ja del nga kjo betejë. Faleminderit shumë, është Ervin Koçi, zonë zotrim, me ne të hënave për politikën e kësaj jave. Ndërkohë